Kilikosu, Kimiskonia, Kilikosu, Kilikosu, Kimiskonia, Kilikosu. Hajde, co mi? Wow, šivke, šivme, to čela pod me pizza. Me to čela pod me pizza. Hajde, dalim, hajde, ni čovni. Kuj kamo na to? Ča dom da se nam nuče? Banor, dhe i madhe shiron të javë një sfit, duhet të ndani një dy grup, grupi vajz dhe grupi i djemve. Grupi vajz? Keni disa minuta ko për të zjedhur në grup të njërë muzikore të vitët 18-19, të huaj ose... Amo! Të huaj ose shqiptar. Në leni të vazhdoj të lutëm të lecëj se ka marrë këte punën për sipër, e duha ta qënë deri në fund. Zjedhë një këngë që ju pëlqen. Se nuk e diri vlej matë këtë benjata. Nga këj grupë. Po pra, një, dy ato. Vlej matë, edhe njerë këtë asati ju lutëm benjata të merenin. Zjedhë një këngën që ju pëlqen nga këj grupë. Dhe vaj i madhë do ju ledzoj që jë ta shëhini. Videoklipin. Që ta shihoni, shihoni. Po shkujt me hitë marë tu, shihini. Shë të zonë? Që ta shihni video. A, që ka të zonë këtu? Shihni, ku shtoja? Që ta shihni videoklipin e këngës se zjedhur para se të filoni paragatitën. Paragatitën, e? Paragatitën, paragatitën, paragatitën. Përgatitë! A mos e në emocionos në... Sfida juaj është ta imitoni çdo gjë njësoj si në videoklip. Duhet të mëndoni vetë veshjet, koreografin dhe look unë si pas. Dhe look unë si pas. Dhe look si pas, si pas anëtërve, anëtareve, anëtareve. Amo, se po mundon të lezoj mirë, mos emociono. Të lezoj një treje, shiko si anëtërve të lezoj mirë. Kjo që e parë. Oke, mirë. Anëtarve të bandës në videoklipin që ju keni zjedhur. Video e performancën tuaj do të hidhë në Instagram dhe publiku do votoj se cila të është performansa maj bukur e cila në fund do të marrë një çmim. Na! Helezove, shumë bukur. Ha e ka unë ti. Si publiku, ndroj ka nërë. Bo, do shta në ty, jo në mua. Originalja. Na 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 na. Ku pështoj? Ku pështoj? Hop, hop, hop. O, sa kam qesh, o zot. Hop, hop, hop. Do zja si procesi sportiv, 3 orë vënd 2. Hop, hop, hop. Se do kënë shumë njësë, zëta kërkojnë, zëta shikojnë. E do thunë, akoma, akoma, akoma. O, sa kam qesh, o. Shikë, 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 shikë. Shikë, shikë. Të vëgjë, jam shumë me këndë, me këndë. Iii, mështë atë vigët. Në në kësumën time.